Se na tim investime strategjike në këto dy vjet në qeverisje kryetar, që keni bërë si kryetar komune, me cilat do të njësh, si me thonë, si fituës i madhë në sindatën politikë për shkak të atyre investimeve, si kanë ndikuar ato, po. Po, përkërisht, kuën kur po flasë, për jashtu këto, dhe mund problemi i vërshimeve që patëm që ka qenë një goditje ndaj planifikimeve tuna. Për këtë vit, unë thash dhe po erë theksoj, sot kur gati për bëjmë gjysme në mandatit, unë mund të flasë për 90% të realizimit përmëtimeve, përfshi infrastrukturë publike, tri subqendet e bashkësive lokale që një në Runike kanë fillu, i kemi dy në procedurë, shumë shpejt do ta fillojmë edhe stacionin autobusa në Skënderaj, një qytet i cili ka vujt për këtë problematik. Ujësilësin e brojes, kupshte, sigurisht, dhe ujësilësin e bashkësive lokale të Qerezit, që ka një vlerë dhe kënë ofër 2 milion, rrugët, rrugicat, qerdhet. A i keni balancuar investimet qytet-fshat? Keni investuar më shumë qytet, a më në fshat? Kemi një balancim, gjithmonë duke morë për bazë edhe numërin e popullësisë, ka bashkësi lokale që janë më të mëdha, ka fshatra që janë më të vogla dhe sigurisht shpërndarja e investimeve që e kanë bërë është në korelacion me numërin e banorëve, por të njëjtën kohë edhe duke marrë... Ke qenë një anshëm në ndonjë rast? Jo, absolutisht. Unë zakonisht edhe në kuvend, kur t'ja prezentoj buxhetin, ju thamë mërë nëni në ndryshane qka ju mendoni që duhet me ndryshu, por që do në këtë hiqet dhe propozohet më ndru, dhe më ndikun jetë keqë dhe ndikun bëhet tepër. Je liberal në qeverisje? Absolutisht, po. Ma dje me andje në gjaj edhe opozitin, kur shë që kohë eventualisht, po dhe skupone alternativë që më ka fru, por edhe kritikat kër janë i kuptaj. Qeverisë me duartë e je kupta? Jo, absolutisht. Jo e keni pa, dhe më në dy vlerësimet që delim nga institucionet kredibile, ishëm të partë në transparencë dhe nuk ka kërkes, nuk ka procedurë që nuk e respektaj saj përket legislacioni. Kryetar, ke hapur vendbunishte ti më shumë, apo kre qeveria? Unë mund të thëmë se sëtë në Skënderaj, dhe kënë pëndërtuhen, ka mbi 20 kranat ndërtimit, të industrisë ndërtimit, që i kam, këtoja dhe ja kam thonë dhe gjatë fushate, sepse gjithë lloj biznesi që e në fushën ndërtimit, ashtë të prodhimit, të investimeve, jam në funksion të tyre 24 orë dhe unë e kam dyshu dhe legislacionin regulorën dhe sëtë gjithë investitor i ofrej prunën në falas, e liroj nga toksa ndërtimore, nga leja ndërtimit dhe toksa tjera, me vetëm kështë që punëturë tjenë të Komunës Skënderaj. Dhe këto e kam formalizu për mes regulores për toksa nga rkesa dhe gjopa. Kjo është indikator të? Kjo është indikator dhe kjo ka jep inputet e para, kemi një investim për hapin një fabrike dhe sigurisht dhe fabrike të tjera. Fëqia blirë se të ushtë rritë për të vjetë? Sigurisht që po. Keni hapur, po thonë, vendpunishte si kryetar me shumë ju, apo krejtë qeveria? Sepse është mediatizuar shumë çështja një urdhë në Saradran atje. Me kompetencë që thamë që fatkeqësisht, se do të jetë është një qeveri që bën projekte gjigande në kuptimin e infrastrukturës publike, qoftë energjisë që kemi shumë nevojë dhe fushave të tjera, por fatkeqësisht nuk pësha. Nuk pësha, ne në Skënderaj këtu që kemi mundësi, po e bëjmë në njërën matë mirë të mundshme, duke respektu gjithmonë procedurat ligjore dhe ligjin. Mjep dy krasime të kësaj qeverie me qeverit e kaluara, përkasish me qeverin e kryeministit Thaçi ose të zotit Mustafa ose të zotit Harabini. Po thjesht është shumë thjesht e krahasueshme, është po do përgjigjen kuptimin e marrëdhënieve ndërkombëtare, relacionet me miq ndërkombëtar apo me çësën e mbrëmshme dhe infra në angazhimet se për marrëdhënie ndërkombëtare pushtice Kosovës. Po tani shqiptarë sot Republika e Kosovës ka sistemin rrugor më të avancuar në region, më të thonë. Përfshi Maqedoninë, Malin e Zi këtu që i kemi. Sistemin rrugor. Pastaj akuza ishte merë se asfalti nuk ka atë. Po asfalti krija kushte. Dhe kjo është para kusht për zhvillimin ekonomik. Kush një, ato që një si alfa omega e ekonomisë. Dhe sigurisht ka shumë,
shumë shkolla, objekte publike të ndërtuara, ka shumë politika zhvillimore që janë bërë në atë kohë dhe janë të madhshme. Unë sot nuk po shoh asnjë hap. Unë kisha pasur veç një projekt, sa do të vogël, pas asaj urës të siç u Sara dronit, që ka bo bujt mave, për ndryshë unë nuk kam po një projekt qeverisë që ka fillu, të pak të në ka fillu. Ju kam penguar juve nëse mund të adhem sankcionit që ka aktualisht Kosova sot me munges të nojnë takimi në vëndet dhe bashkimit evropian? Fatmësisht, jo, në para dykun një mujtë dite kam qenë në vizitë shtetet e bashkuar të Amerikës, nuk kam pas nëj problem në kuptimin e kësoj. Në Shqipa, po në Evropë? Por dhe në Evropë kam qenë,